Përshëndetje, sot këto në sytë 7 do të flasim për partinë më të re të regjistruar në Kosovë, konkretisht me 9 mars është certifikuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, Partia Bashkimi për Ndryshim Ana Morava, ku këtë e kemi bashk Isa Agushin, kryetar të këtij subjekti. Ndërkohë, faleminderit shumë për kohën e ju. Faleminderit edhe për mosin dhënë. E hapët këtë subjekt politik, pse u pa nevoja fillimisht me u regjistru kjo partie, më pas dalim pak edhe tek përmbajtja e plan programi? Po vetë emnimi i partisë Bashkimi për Ndryshim Ana Morava, do më thonë një mbashku qytetarët Ana Moravës, për me bo një ndryshim. Do më thonë BNA, Bashkimi për Ndryshim Ana Morava, sepse duke i pa partit tjera që ishin pushtet deri me tani, ato parti nuk e përfaqësuan qytetarin me dinjitet dhe i dhanë premtime të kota. Ana Morava, sidomos Gjilani, si qendër e Ana Moravës, kam betë në mjerim. Kur thëmë mjerim, kemi do dalje për Prishtinë, për Bujandovc, kemi për Ferizaj. Ato dalje janë gjendjet mjerushme. Do thëmë, jemi të izoluar si Gjilan dhe si Ana Morava, pe qendëri. Ju e keni mbajtur bledhjen zgjedhore, së kuvendin zgjedhore të subjektit, edhe jeni zgjedhur jo si kryetar Isa Agushi, për kush jeni ju si individ, kush është civia juaj? Unë jam Isa Agushi, i dindur në fshatin Zhegër, me vendbanim në Gjilan. Ish ushtarak, kam qenë dy mandate këshilla komunal, ish pjesëmarrës i luftës ushtrisë qendrore të Kosovës, dhe tani në politikë veç afër 20 vitesh, dhe tani qytetarët, duke biseduar për çdo ditë në kontakt me qytetarë, kanë dhënë idenë, unë bashkë me ta, me shokët, me shumë njerëz të pakënaqshëm, me shumë intelektual, me shumë të reja që kemi, jemi bashku dhe kemi marrë një vendim. Fillimisht kemi fillu si një iniciativë qytetare për Gjilanin, por duke biseduar me qytetarë, edhe të Kamenicës, edhe Vitinjës, edhe Novobërdës, kanë propozu dhe kemi ndryshu mendimin që të bëhet një subjekt politik për Ana Moravën përgjithësi, sepse pakënaqësi nuk jo vetëm në Gjilan, janë edhe në Kamenicë, janë edhe në Vitinjë, janë edhe në Novobërd, edhe kemi atë të përfundimi që quhet Bashkimi për Ndryshim Ana Morava. Do të fokusoni fillimisht vetëm në Ana Morava. A është kjo tendencë që të kërkoni të angazhoni që të bëhet me zona zgjedhore, procesi zgjedhor në Kosovë, meqense aktualisht është vetëm një zonë zgjedhore, por është diskutuar ka herë që të ketë reforma të bëhet në 7 zona apo edhe në 38 zona sa ka komuna. Po ka qenë moti në 7 zona, sepse një zonë zgjedhore nuk ka përfaqësim. Gjitha komunat nuk kanë përfaqësim të në qendër, në kuvendin e Kosovës. Si për shembull, tani kemi përfaqësim Vitinja nuk ka, Kamenica nuk ka, Gjilani ka disa, por do të thonë, përfaqësimi nuk është i mirë. Po me zona zgjedhore, kishte me qenë shumë më mirë përfaqësim direkt i qytetarëve në kuvendin e Republikës së Kosovës. Prandaj, unë do t'jem një lëbus shumë i madhë në këtë rrugë, sepse me një zonë zgjedhore, po kemë shumë probleme si Kosovë, në përgjithësi, nuk ka përfaqësim. Edhe mendoj që duhet sa më shpejt që është e mundur, ku vendi ta merë një vendim, qeveria t'inicion që të bonë shumë zonë zgjedhore dhe të ketë përfaqësim. A të tani që të shtriheni në gjithë teritorin e Kosovës, apo fillimisht vetëm në pjesën Ana Moravës, a do të merë një pjesë vetëm në zgjedhjet lokale, apo në zgjedhjet e përgjithshme, si janë programet avat gjata? Ne jemi subjekt nivel Kosovës. Kemi dhe programin edhe statutin nivel Kosovës. Por fokusi jonë për momentin është në Ana Moravë. Sepse janë pakënaqësi të mëdha të qytetarët e Ana Moravës. Çfarë pakënaqësi? Me qenë se keni qenë edhe asamblejës për dy mandate në subjekte të ndryshme, pse nuk arritët që të bëni ndryshimet në kadër të asamblejës, duke qenë asamblejës e tash po kërkoni përmes një subjekti të ri? Po unë mendoj që programi jonë në parti tjera s'kishte me kalu, ata ka një program këtë tjetër, dhe me programin tonë, me partin tonë, që e kemi themelu tani, unë mendoj që do të arrim atë primat dhe qëllimin tonë që qytetarët po e kërkojnë.
me programet ton, po me programet e tjera. Qa programe? Ne kemi një program shumë të detajuar, shumë të mirë, ku ekspertët kanë punuar me muaj të tërë, që ta formojnë këtë program, dhe kemi një statut të subjektit ton, dhe unë mendoj që vetëm ne, njerëzit të paknaqur, intelektual që kanë mbetur anash, ku janë tani me ne, unë mendoj që së bashku do t'i arrim, pa klane, pa grupe, qysh kanë qenë edhe në subjekte tjera, qysh kemi pa dhe me tani, te ne do t'ketë një transparent jashtëzakonisht madhe, një logaridhonje jashtëzakonisht madhe dhe një meritokraci që asë një parti politike nuk e ka meritokraci. Pse, me qenë se thatë që keni qenë edhe në subjekte tjera, s'ka pas meritokraci, nuk është respektuar, sa jeni respektuar nga këto subjekte, si ka qenë zhvillimi brenda këto subjekteve? Në subjekte tjera kanë vendosë shefat, emnime ka pas, te ne nuk do të kene emnime, po do të këtë meritokraci, ato që qytetari e ka mbështetje, ka onë besimin, po edhe kryetari do t'ja e besimin ati këshiltari, apo deputeti, që ka dio. E kjo nuk kanë do të subjekte tjera, te subjekte tjera, njerëzit i kam po vetëm vot, vetëm si vot dhe asgjë tjetër. E te ne, kjo nuk në do kur, sepse bashkë për këtë shkak në edhe kemi do si subjekt politik, se ka po shumë padricin parti tjera. Ka ndo se e kom një përvoj shumë të madhe, në subjekte tjera, i kam po, i kam prijetu, e kjo te ne nuk në do kur. Do t'jemi kitë ndryshe, do t'a morë një model zvisran, qeverisës, se unë kam shumë përvoj, kam morë dhe nga Zvicra, një model që unë e kam përsërit dhe zdisar në media tjera që politikajt, qytetarë thonë që politikajt tonë rrajnë, mashtrojnë, premtojnë, po nuk i realizojnë korë. Po qysh me ju besu juve tash qytetarët, në qenë se kam jaftu shumë subjekte politike tash kjereja, pse duhet me ju besu juve qytetarët? Bo, qysh tash pak marët, për herë të parë, një ushtarak, me akademi ushtarake, formon një subjekt politik. Jam unë, nivel Kosovës, me shumë shokët me tjerë, që nuk jenë, ka dhe ushtarake, dhe kemi inxinjerë, kemi arshitekta, kemi profesor, kemi doktor, kemi shumë profilet të ndryshme në subjektin tonë, sidomos në kryesi. Edhe unë mendoj që edhe gjatë si këshilla komunal, për 8 vite, qytetarët kam qenë një zërë shumë i zërshëm në kuvendi komunal në Gjilan, edhe qytetarët në namëron përgjithsim njojnë si një njëri i fjales, një njëri që e do të drejten, një njëri që e thot të drejten, një njëri që vepron, jom aji që e kam dëshmu vetën. E pse pikrështu formua kjo subjekt tani pas humbjes e Lutfi Azirit të Lydëkës të fiturës e vedendosës në Gjilan? Pse pikrështu ashtë dhe qëfar qëndrimit do të keni kashri pozitës në Gjilan? Këtu s'ka të bëjë absolut me Lutfi Azirin, absolut asë që e komendu Lutfi Azirin që është dikon për këtë, ne e kemi bo subjektin sepse duke i pa pak nëtsit, njerës të lanë anash, shumë intelektual, shumë njerës që nuk i një zërë i korë, e këto është mundësia të këni në subjektin tonë që dvinë njerëzit, të ponojnë, të kontribojnë gjdo kush në damijin e vetë, në profesionin e vetë. Në subjektin tjera kjo s'ka ndohë, e kom një përvojë. Kurse një si opozit, do t'jem një opozit konstruktive, një opozit ku do të reagojme vetëm me fakte, me argumente, kurse si me inate, do t'jem një opozit shumë, një opozit patësore, nuk jemi, ndoshta do të ndodhë që do t'kene dhe protesta, po patësore, me shprej, lefin tonë edhe pak në cituana. E përmendët që si programe keni e gjithë përfshirës për gjithë teritorin e Kosovës, qëfar politika do të keni kashi qeverisë aktuale? Cilë është qëndrimi juaj kashi zhvillimeve aktuale? Po, unë mendoj që Zoti Kurti, cili është kryeministës tani, premtime që i dha i dinë dhe qytetarët edhe një të gjithë që nuk është duke imbajt ato premtime, unë mendoj që deri me tani nuk kemi po gjëra që i ka premtu, po në tarmën nuk i di që do ndodhë, por ne jemi si opozit, jemi në vërzhgjim e sipër, edhe mendoj që do shtaj ka mandatin edhe 3 viti ka mandatin edhe besojnë që
ndoshta do arrit diçka me, por nuk është ai Albin Kurçi ka qenë që ka premtu, cili ka qytetarve, qytetarët, unë mendoj që qytetarët kanë prit shumë për Albin Kurçi. Edhe unë kam prit për Albin Kurçi, por nuk po ndodh kjo. Nuk di pse po ndodh kjo. Unë e shoh që zoti Kurçi nuk ka kompozimin. Për çfarë arsye nuk e di. Nuk ka guxim për çka? Për të merr për të marrë veprime të caktuara, veprime me dalë ndihmë qytetarëve. Por u doli ndihme nga 100 euro shtesë rreth 800.000 personave, si në sektorin publik, si në sektorin privat. Cilë është qëndrimi juaj ka shik kësaj shumë që u nda rreth 100 milion euro për këtë këto kategori? Unë mendoj që 100 milion euro janë shumë para për Kosovën dhe për pensionerat është ndihmë e mirë sa ardhur. Unë i kuptoj pensionerat sepse janë në gjendje të jashtëzakonisht trom pensionerat edhe kategoria sociale. Unë i kuptoj këto, po 100 milion euro, unë mendoj që është një gabim shumë i madh, që është nda. Pse? Sepse ne kemi problem me energjinë elektrike, gjatë dimit sidomos. Dhe këto ka ndasht me investu kryeministri, qeveria aktuale në energji tri për triqme, dhe jo 100 milion euro me ndonë këtë njërë. Por, unë e kisha, me pasjen vendin e ti, kisha e pushtuar. Ose 10%, 20%, ju kështë arritë pensionet, për çdo muaj, tjeni pension... Kategorie sociale. Kategorie sociale, dhe më thëmë, për 10% ose 20% i kështë mbritë. E jonë në këtë mënyrë që të shkojnë 100 milion hoqë për një kohë shumë të shkurt. Na se kemë atë lukë si Kosovë, sepse jemi me një krizë ekonomike shumë të rëndë. Por me gjithat në anën tjetër ka shumë qytetarë që i po thojnë që do të aletsoj begi situatën me qenë se ka ngritje të qmimeve gjithandej, qmimeve të produkte të ndryshme. Unë e zdi që do të me 100 euro qytetarë që do të arrinë që të mbjetoj me 100 euro. Kjo nuk është për çdo muaj 100 euro, kjo është vetëm për njerë, për një muaj, për muaj në prillë. Ju thatë që jeni vetë si ish ushtarak i shkolluar, ta shë kemi një situatë pa krizës sigurisë, rasti Ukrajinës, por ka dhe disa lëvizje nga Serbia, armatosja nga Kina, më pas ka dhe disa sulme ndaj policisë së Kosovës, si ishë një këtë këto situata? Unë mendoj që qeveria Republikës së Kosovës do të beqenë si hapër, shumë vigilente në këtë situatë, sepse Serbia kur nuk do të rëshënë. Serbia është aja Serbi që ka qenë edhe natën, unë zbesoj që Serbia ka ndryshu, u demokratizu, po është aja Serbi e tjilë, unë mendoj që qeveria duhet të ketë një bashkëpunim të jashtë zakonshëm me vendit mike, e sidomos me shtetë të bashkuat e Amerikës, me NATO dhe me këforin që në vijat e tyre të bashkëpunoj me ta, kemi edhe armatim, sepse nuk i dijet, nuk ka besë me Serbinë. Thone që do të investoj më shumë në armatim? Në armatim, pa tjetër. Sepse, unë e shof edhe njerës të përdiqëm, takoj, thonë, a im duke përgadit e nasi Serbia, jo. Ne e kemë kuorin, është të vërtet. Po, një gjënë do të kuptojmë të gjithë ne, shqiptarët. Në vijën e parë, do të dalim ne. Kuorin nuk do dhe në vijën e parë. Ose Amerikanët, ose Evropianët, po im ne ata. Ne kemë nevoj vetëm për armatim dhe për pregaditje, për këtë shka këtë bëj apet nga të qeveria e Republikës së Kosovës, të jenë shumë vigilante. Sa është rreziku aktual? Unë mendoj që për momentin nuk ka rrezik, sepse e kemë kuorin këtu, e kemë Amerikanët janë këtu, po me gjithat duhet me qenë si hapur, me qenë të gatshëm, për çdo rast se e pa me dhe gjendje në Ukrajinë, si ndodhi invazioni rusë në Ukrajinë, edhe unë mendoj që është Rusia dhe Serbia nuk kanë shumë ndalim njën dhe për tjetërës. Po këthejme edhe njëherë tek Ana Morava, konkretisht tek Gjilani, si qender Ana Moravës, ju thatë që do të fokusoni shumë në Gjilan. Cili mendojnë se është raporti i kryeministrit, me qenë se janë edhe kryetari Gjilanit, edhe kryeministri Kosovës janë të një subjekti. Sa po janë lidhet që të zhvillohet Gjilani? Po në mendoj që une në realitet kom kontribua që vendua se vendën pushtet në Gjilan, personalisht, e kam pështet kryetarin aktual në Gjilan, për shumë arsye për një ndryshim, se qytetarët kanë nevoj për ndryshime, për këshka edhe njëmë si subjekt politikë.
që qytetarët bëjnë ndryshim. Qëse ky subjekt nuk punon mirë, kjo qeveri që atë pali, jemi ne alternativë tjetër. Më mendoj që raportet qeveri komunë Gjilan nuk isha shumë të mira, sepse një 700 mjerësh është nda për Gjilanin për këtë vit, një shumë... Sa mjaftojmë për projekte, sa ka nevoj për zhvillim, ku ngjet Gjilani më shumë? Ne në Gjilan kemë problem me ujë të pishëm. Ne në Gjilan kemë problem me ulpiontin e urat të zeza. Në Gjilani anë e kënd edhe fshatrat e tyre këndërmojnë nga kanalizimet. Palestra sportive në Zhegër ka filluar që sa vite me ish kryetarin. Stadioni qytetit në Gjilan ka ngecur. Autostrada e Gjilanit ka mbet, shkret ka mbet. Do më thonë, si jem kërku me projekte. Ka tërkosi të premtuara janë nga Bujandovci, Presheva, nga Bujandovci dhe nga Ferizaj dhe nga Prishtina, filluan u ndërprejnë. Do më thonë, jemi një kolaps total. Sa më ndoni se do të sillë ndryshim, Alban Hiseni? Unë duke e parë që me 700.000 euro investim me për Gjilani, unë zbesoj që do të bënë Alban Hiseni do një ndryshim Gjilan, sepse më po mdo këtë që Albani nuk o vetë vetja. Nuk o vetë vetja, sepse shofë shumë njerës që ti involvum ofër Albanit, një kryetar do me qenë shumë me pas qëndrim të prejer, dhe Albani më besoj që i ka dhe njerë që shumë afer, ndoshtë edhe kompengjesa për ty nuk di. Sotira Kushi, falimderit shumë për kohën dhe që ndatë paka shumë pikë pamjet e subjektit tuaj këtu me ne. Falimderit e për juve për mundësi që ma këtë dhonë. Unë marë juve. Falimderit. E shikus të ndurar, ka që kishim në këtë intervjist të shkurë të cënë realizohem së bashku me Isa Agushin, kryetari subjektit më të ri të regjistruar në Kosovë, bashkimi për ndryshim Ana Morava. Ju vazhdo në që ndroni këtu me Klan Kosovë.